Ndoshta s'duhet rezervuar, ndoshta hmm? nuk e di. Ndoshta ndoshta është edhe gabim. Ndoshta s'kam pse rezervohem. Po kështu i mendoj gjërat ato. Jo, edhe unë. Edhe unë, hy. Unë biles edhe kaq sa kam treguar sa frikë kam. Se kam qenë gjithmonë një rob që tregoja deri në një pikë. Mm -hmm. Edhe nuk çudiste fare fakti që vinin njerëzit dhe thoshin që oh, sa keq dukesh ti në fillim, dukesh shumë mendjemadhe ose shumë arrogante. Se s'tregoja kurrë, kupton? Edhe këtu them bo, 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 do të thonë do dal jashtë, si do ja bëj? Pa varja. Po thellë, thellë nuk do doja të dilje ti. Të betohem. I pari që do, i pari që do të dalë është Miri, po duke patur parasysh situatat, gjërat. Miri është faktor o Luigi, e peti, ai ti s'ju hap goja dy ditë pa Mirin. Stinës. Tani lojtar, aleat, kundërshtar, shok ngusht, vëllezër janë më shumë sa unë dhe ti që bëjmë lojë individuale për po, po, shembull. Po, vërtet është. Kupton, ai ai si rri goja bën lëmsh një një shtëpi. A bën zhurmë kot, a bën zhurmë plot, puna vet. Po, po, në Fut hundët gjithandej, a kupton? Një gjë që unë s'e bëj dot. Qejf do kishte, qejf do Ose kishte. saktë, unë e bëj, po s'ma kthen ai. Se ai ka qëllimet e qarta, do të mbaj në lojë, si më duhet të mbaj ty në lojë.